Përshëndetje, takohemi për sistemin numerik. Ato të cilët janë të rinë në këtë kanal, do ju lutesha t'i bëni follow në mënyrë të tillë që të shikoni të gjithë videot e uploaduara dhe të reja që do pasojnë. Nëse keni ndonjë informacion paksa për adresat IP të pajisjeve të rrjetit, duhet të dini edhe këtë që kemi dy formate të IP-s, kemi IP versionin 4 dhe IP versionin 6. IP-ja versionit 4 është 32 bit e gjatë dhe mund të tregohet në dy formatet, binarin dhe decimalin. Po ashtu edhe IP-ja versionit 6 është 128 bit dhe tregohet në formatin binar dhe formatin hexadecimal. E rëndësishme është që çdo administrator jeti të jetë në gjendje që të bëjë të mundur konvertimin e adresave binare në decimale dhe anasjeltat, po ashtu të jetë të mundur të konvertojë dhe adresat decimale në hexadecimale dhe anasjeltas. Pra, objektivat e këtij materiali do të jenë se si të jemi në gjendje të bëjmë llogaritjen e numrave të dy sistemit binar të decimal dhe konvertimin mes tyre, po ashtu dhe llogaritjen e numrave në sistemin decimal dhe hexadecimal dhe konvertimin për secilin sistem. Ndaj në këtë material, dy çështjet kryesore që të trajtohen do jenë sistemi numerik binar dhe decimal, si dhe sistemi numerik hexadecimal. Adresat IP të versionit 4 jepen në formatin binar, si një seri numrash 1 edhe 0. Megjithatë, atë është e vështirë të menaxhohen adresat në këtë lloj formati. Ndaj administratorët e rrjetit duhet të jenë në gjendje që t'i konvertojnë këto adresa në sistemin dhjetor apo decimal. Sistemi numerik binar konsiston në dy vlera digjitale, në 0 edhe 1, përkatësisht të quajtur bite. Ndërsa në kontrast, sistemi decimal konsiston në 10 vlera digjitale që fillojnë nga 0 deri në 9. Sistemi binar është shumë i rëndësishëm për të kuptuar adresimin e pajisjeve të rrjetit, siç janë hostet, serverat apo pajisjet e ndërmjetme. Ato i përdorin këto adresa IP të versionit 4 për të bërë identifikimin e secilës pytyrë në rrjet. Dhe po të bazohemi në figurën e parë, do të vini re që nëse i referohemi kompjuterit të parë PC1, do të vëmë re që kjo është formati i adresës IP në sistemi binar. Po ashtu jepet edhe adresa e rrjetit, si dhe adresa e ndërfaqis G0/0/0 të routerit 1, që është i lidhur me LAN-in A. Dhe, duke qënë se secila adres e IP të versionit 4 konsiston në 32 byte, të cilat janë të ndarura në 4 seksione dhe këto seksione quhen oktete. Secili oktet përmban 8 bite ose 1 byte. Oktetet ndahen midis tyre me anë të pikës. Siç tregohet edhe në figurë. Meqenëse nëse formati binar funksionon shumë mirë me pajisjet e rrjetit, për të kuptuar adresime dhe komunikimet mes tyre, është shumë sfiduese për përdorusit e rrjetit. Ndaj, për këtë arsye, është më e lehtë për përdorusit që t'i konvertojnë këto adresa në sistemin e dhjetor apo decimal. Dhe në qoftë të referohemi figurës parë dhe të bëhet konvertimi në atë dhjetor për secilën pajisje të rrjetit për IP-t e tyre, apo edhe për IP-n e rrjetit, do të vëmë re që për kompjuterin e parë, pra PC1-in, nga formati binar, konvertimi në formatin decimal do jetë në këtë formë 192.168.10.10, ndërsa tashmë IP-ja apo gateway për këtë rrjetin LAN A, që është pikërisht kjo adresa e rrjetit, do të jetë ky format në formatin decimal për IP-n gateway. Ndaj, është shumë e rëndësishme kuptimi i adresave në dy formatet, formatin binar dhe decimal. Dhe do të mësojmë si realizohet dhe konvertimi. Për të konvertuar adresën IP të versionit 4 nga sistemi dhjetor në sistemin binar, duhet kemi parasysh paraprakisht edhe pozicionin e numrit
çfarë do të kuptojmë me pozicionin e numrit? Dhe me pozicionin e numrit do të kuptojmë që secili numër paraqet një vlerë të ndryshme në varësi të pozicionit që zë ky numër në sekuencën e numrave. Paraprakisht ne dimë sistemin numerik decimal dhe po t'i referohemi figurës, tek radix është vendosur baza, ku në sistemin dhjetor baza është 10 sepse kemi 10 shifra, vlera, pra nga 0 deri tek 9. Kemi edhe pozicionin në numër të 10 qes, ku fillon nga, në këtë rast është marrë nga 4 pozicione, ku fillojnë nga 0 në 3 dhe pastaj llogaritet edhe vlera që ka 10 në secilin pozicion, ku në pozicionin dhe ngrihet në fuqi në varësi të pozicionit ku ndodhet. Dhe bazuar në këtë, atëherë kemi njëshet, dhjeçet, qinqet dhe mijëshet. Dhe në qoftë se duam të dimë se sa është vlera decimale e numrit 1, 2, 3, 4, duke e shpërndarë në tabelë, ku 4 paraqitet njëshet, 3-shi, 10-shi, 2-shi, 100-shi dhe 1-shi, mijëshet, dhe duke shëmzuar edhe me vlerën që ka 10-a në secilin pozicion, do të marrim pikërisht këtë numër. E njëjta gjë është edhe përse i përket sistemit numerik binar, por këtu në krahasim me rastin më sipër, me rastin decimal, baza është 2 sepse lëvizim nga 0 dhe vlera 0 në vlerën 1. Dhe pastaj arsyeja sepse është marr janë marr 8 pozicione këtu është sepse po i referohemi IP versionit 4 dhe kemi 8 bite në secilin oktet. Dhe pozicioni i fillon në nga 0 deri tek 7 dhe pastaj si në rastin në sistemin dhjetor baza ngrihet në fuqi në varësi të pozicionit ku ndodhet. Në këtë rast 200 ngrihet në fuqi 0, 1, 2 e më radh dhe pikërisht janë dhe vlerat që ka 200 në secilin pozicion. Dhe nëse ne duam që të konvertojmë numrin që ndodhet këtu në nga sistemi binar në ato dhjetor, çfarë bëjmë? Atëherë shpërndajmë paraprakisht numri në tabelë, duke filluar të rast për shpjegim po vëm nga biti me më shumë vlerë deri në biti me më pak vlerë dhe pastaj çfarë bëjmë? Shumëzojmë biti me vlerën që ka 200 në atë pozicion. Dhe pastaj do marrim rezultatin 192 këtë rast. Duke u bazuar në analogjinë e shpjeguar më sipër se si bëhet konvertimi nga sistemi binar në atë decimal, atëherë le të marrim si shembull konvertimin e kësaj adrese IP të versionit 4 nga sistemi binar në sistemin dhjetor. Këtu është paraprakisht okteti i parë, i dytë, i tretë dhe i katërt. Po të fillojmë me oktetin e parë, bëhet shpërndarja e biteve nga biti me më shumë vlerë në biti me më pak vlerë, shumëzohet vlera e biteve pikërisht me fuqinë që me vlerën që ka 200 në këtë pozicion dhe do kemi këtë rezultat. Po të fillojmë me oktetin e dytë, përsëri bëhet shpërndarja e biteve dhe pastaj përsëri shumëzohet vlera e bitit me vlerën që ka 200 në këtë pozicion dhe do kemi këtë rezultat. Kjo është përsa i përket oktetit të tretë. Dhe këtu pastaj kemi rezultatin për oktetin e 4. Dhe pas konvertimit të secilit oktet, do të kemi pikërisht që IP-ja versionit 4 në formatin decimal do jetë pikërisht 192.168.11.10. Por të pas i mësuam se si bëhet konvertimi nga sistemi binar në decimal, është e rëndësishme të dimë që si bëhet konvertimi nga sistemi decimal në atë binar. Dhe për të bërë këtë, do të bazojmë një algoritmin e më poshtëm dhe duhet kemi parasysh se fillojmë nga e majta në të djathtë për të bërë konvertimin. Pra fillojmë nga biti me më shumë vlerë në biti me më pak vlerë. Dhe me pozicionin që ka 200 në këtë, kur në ke biti me më shumë vlerë, pozicioni 200 është me vlerë 128. Pra, fillimisht fillojmë në bitin me më shumë vlerë, pra fillon nga e majta. Dhe krahasojmë vlerën që kemi ne për atë oktet me vlerën që ka 200 në këtë pozicion. Pra, krahasojmë vlerën e oktetit me 128. Nëse vlera del më e vogël, vendosim 0. Nëse vlera është më e madhe,
Atëherë vendosim njësh dhe pastaj këtë vlerë e zbresim me 128-ën. Pastaj kalojmë tek okteti tjetër tashmë. Ku 2-shi e ka vlerën 64. Çfarë bëjmë? Vlera që na doli e krahasojmë me 64. Nëse është më shumë se 0 ose 64 apo jo, nëse është më pak, vendosim 0. Nëse është më shumë, vendosim 1 dhe e zbresim këtë vlerë me 64. E njëjta gjë vazhdon edhe me 32-shën, pra fillon logjika ku krahasohet vlera që kemi momentalisht me vlerën që ka 2-shi në këtë pozicion. Dhe kjo tashmë arrihet deri atë herë kur vlera e oktetit bëhet diferenca ose vlera është e barabartë me oktetin e fundit ose arriti 0. Pra fillon kjo logjik fillon deri në oktetin e mbani në bitin e fundit. Nëse vlera për shembull mund të arrijë që është e barabartë në momentin që vlera arrin që është e barabartë me sa është 2-shi në këtë pozicion, atëherë ne vendosim 1 dhe nuk fillojmë fare të bëjmë krahasime të tjera, sepse tashmë ajo do jetë më e vogël dhe vendoset 0. Siç do të jetë në shembull që do shpjegoj më mbrapa. Tani në këtë rast do bëjmë të kundër, do kemi adresën IP në formatin e dhjetorit dhe do bërtojmë atë në formatin binar. Dhe shembulli para prakisht është 192.168.10.1 dhe që bëjmë? Fillojmë me sekcilin oktet dhe para prakisht fillojmë me oktetin e parë, 192. Dhe që bëjmë? Krasojmë vlerën në oktetit në vlerën që ka 2-shi në pozicionin më të rëndësishëm. Pra fillojmë nga e majta në të djatë. Dhe 102-shi krosohet me 128-ën. Është më i madhe se 128, vendoset 1-sh. Dhe pastaj zbritet vlera me 128-ën dhe do kemi 64. Basi mbaruam pjesë me këtë bit, fillojmë në bitin pasardhës, ku vlera e 2-shit tashmë është 64 dhe krahasohet 64 me 64. Duke qenë se 64 është e barabartë me 64, atëherë vendosim 1-sh dhe zbresim vlerën që ka në këtë rast me 64 dhe është 0. Në momentin që na doli diferenca 0, nuk është më e nevojshme të krahasojmë me bitet e tjera, me vlerat që ka 2-shi në pozicionet e tjera, sepse është më e vogël se të gjithë vlerat. Ndaj, e mbushim me 0 të gjithë pjesën e mbetur të oktetit, pra 6 pozicionet e tjera e mbushim me 0. Dhe kjo do të jetë në formatin binar për oktetin e parë me vlerë decimale 102 do jetë paraqitja në këtë formë. Dhe fillojmë tashmë me oktetin e dytë 168-ën. E njëjta gjë, krahasojmë 108 me 128-ën. 168 është më e madhe, më falni, se 128 dhe vendoset 1-sh. Dhe pastaj bëhet zbritja 108-ës me 128, pra vlera e oktetit me vlerën që ka 2-shi në pozicionin e 7 dhe del 40. Dhe çfarë bëjmë? Kalojmë në oktetin pasardhës. Në momentin që e kalojmë në oktetin e pasardhës, vëmë re që 40 është më e vogël se 64, që do të thotë vendosim 0 në këtë bit, në këtë pozicion dhe kalojmë automatikisht në pozicionin pasardhës. Dhe 40 është më e madhe se 32-shi, ndaj vendosim 1-sh dhe atëherë 40-ën e zbresim me vlerën që ka 2-shi në këtë pozicion. Kalojmë pastaj në pozicionin pasardhës që është 16, 8-a është më e vogël se 16-a, ndaj vendoset 0 dhe automatikisht kalon tek pozicioni tjetër, dhe 8-a është e barabartë me 8-ën, ndaj vendoset 1-sh. Dhe duke qenë se këto të vlera doli e barabartë me se sa është vlera e 2-shit në këtë pozicion, nuk është më nevojë fare të krahasojmë, sepse 0 do jetë gjithmonë më e vogël se 4, 2-shi dhe 1-shi. Ndaj automatikisht e mbushim 30-të fundit me 0 dhe tashmë për 168 në formatin decimal,
Kjo do të jetë formati binar. Përfundojmë dhe dy oktetet e fundit me okteti i tretë me vlerë 10, nuk është nevojë fare të krahasojmë me vlerën e dyshit në katër pozicionet e para, sepse 10 është më e vogël se 128 ndaj vendoset 0, 10 më e vogël se 64 vendoset 0, se 32 është vendoset 0, se 16 vendoset 0. Por 10 është më e madhe se 8 ndaj vendoset 1, diferenca mes dyre është 2, 2 është më i vogël se 4 vendoset 0, 2 është ekuivalent pra i barabart me 2 dhe vendoset 1. Diferenca është 0, ndaj këtu automatikisht do vendoset 0 dhe për 10-ën ky është konvertimi në formatin binar. Gjithashtu fillojmë me oktetin e fundit, ku vlera është 11. Një lloj si në rastin e parë vendoset 4 në 4 bitet e para vendoset 0 sepse 11 është më e vogël se vlera e dyshit në këto pozicione. 11 është më e madhe se 8, andaj vendoset 1, diferenca është 3, 3 është më e vogël se 4. 3 është më e madhe se 2, si vendoset 1, ndaj diferenca e bë realizohet dhe është diferenca është 1. 1 është i barabartë me 1 dhe vendoset 1 dhe me këtë mbarojmë shpërndarjen dhe ky do të jetë konvertimi i 11-s në formatin binar. Ndaj, konvertimi i 192.168.10.11 në formatin decimal do të jetë pikërisht kjo paraqitje në formatin binar për adresën IP. Konvertimi nga sistemi binar në decimal apo në sjellje është i rëndësishëm për të kuptuar adresat IPv4, por jetit përdore edhe adresat IP të versionit gjarë. Ndaj është rëndësishme të dihet dhe konvertimi nga hegzadecimal në decimal dhe ana sjelltat. Sistemi decimal është me bazë 10 dhe lëviz nga vlera 0 deri në vlerën 9. Ndërsa sistemi binar është sistemi me bazë 2 dhe kemi vlera 0 1. Sistemi 16 është me bazë 16 dhe lëviz nga vlera 0 në 9 dhe pastaj përdor gërmat A në F. Dhe po t'i bazojmë figurës, duke qenë se sistemi hegzadecimal ka 16 vlera, pra në sistemin dhjetor është nga 0 në 15, kjo është paraqitja në sistemin binar, ku është vlera e dyshit në secilin pozicion, duke u mbledhur me vlerën në pozicionin pasardhës. Në këtë rast është 200 fuqi të parë plus 200 fuqi 0, që është 3, apo në rastin e fundit që po marrin 200 fuqi të 3, 4, kështu 8, më falni, 200 në fuqi të 2, 4 që bëjnë 12, 200 fuqi të parë 2 që bëjnë 14 dhe 200 fuqi 0, 1 që bëjnë 15. Dhe në formatin hegzadecimal nga 9 deri tek 10 është në këtë formë, pra 10 vlerat e parë janë nga 0 tek 9 dhe 5 vlerat e fundit pastaj dhe 6 vlerat e fundit, më falni, është nga A-ja tek F-ja. Sistemi binar dhe hegzadecimal punojnë shumë mirë me njëra tjetrën, ndaj është rëndësishme që kur bëjmë konvertimin nga decimal në hegzadecimal apo në cilës, rëndësishme është që praktikisht realizohet konvertimi binar. Sistemi numerik hegzadecimal është i përdorur në paraqitjen e adresave IP të versionit 6, po ashtu edhe të MAC adresave të rrjetit. IPv6 është 128 bit e gjatë dhe çdo 4 bit përdoret për të paraqitur një hegzadecimal të vetëm dhe ka në total 32 vlera hegzadecimale. IP adresa e versionit 6 nuk është sensitive ndaj gërmave case sensitive, pra mund të shkohet me gërma të mëdha apo të vogla. Dhe siç tregon në figurë, ky është formati më shumë i përdorur për paraqitjen e IPv6-s, ku secili x konsiston në 4 vlera hegzadecimale. Po ti referohemi IPv4-s që ka 8 bite në total, një oktet, pra i përdor termin oktet për ndarjet, ndërsa në IPv6-s secila ndarje tregon një hekstet, ku përmban 16 bite për 4 vlerat hegzadecimale. Dhe tham pra se secili x paraqit një hekstet. Dhe kjo është paraqitja në formë
binare për IPv6. Për të bërë të mundur konvertimin e numrave nga sistemi decimal në hekzadecimal apo në sintez, bazohemi në hapat e mposhtëm, ku për të konvertuar nga decimal në hekzadecimal, fillimisht konvertohet numri decimal në një string për 8 bitësh, e ndajmë stringën në dy grupe me nga 4 bit, duke filluar nga djathën të madh, pra numrojmë 4 bitet e të para, bëjmë ndarje dhe pastaj lëmë 4 bitet e tjera, dhe çdo grup bitësh tashmë që formuar e konvertojmë në sistemin numerik hekzadecimal duke i bazuar edhe tabelës. Shembull për këto kemi për shembull numrin 168, kur në formë binare është ky numër dhe pastaj stringa me bite, çfarë bëhet? Ndahet në dy grupe duke filluar nga e djatha, numërojnë 4 bite dhe realizohet ndarja, ku do dalin këto dy grupime dhe pastaj secilin grup e konvertojnë në formatin hekzadecimal. Ku pikërisht grupi parë na paraqit an dhe grupi dytë na paraqit vlerën 8 dhe rezultati për 168 si format decimal është A8 në formatin hekzadecimal. E njëjta gjë është edhe kur konvertohet nga hekzadecimal në decimal, çfarë bëhet? Pikërisht konvertohet numri hekzadecimal në dy stringa 4 bitëshe. Pastaj i grupojmë këto dy grupe 4 bitëshe në një string të vetme 8 bitëshe, duke filluar nga pozicioni më i djathtë dhe pastaj grupi tashmë që u formuar konvertohet në sistemin dhjetor decimal. Për këtë marrim si shembull vlerën D2, pra në formatin hekzadecimal, edhe çfarë kemi? D-ja është në kjo vlerë në formatin binar, dyshi është kjo vlerë në formatin binar, i rigrupojmë këto duke filluar nga e djathën të majtë, pra vendosim fillimisht grupin e parë, pastaj vendosim grupin e dytë, duke formuar stringën për 8 bitëshe. Tashmë stringa për 8 bitëshe konvertohet në sistem binar duke na dhënë vlerën 210. Dhe rezultati për numrin D2 në formatin hekzadecimal do jetë 210. Kjo ishte për sa i përket dhe materialit për sistemin e numrave dhe konvertimin e numrave nga sistemi binar në decimal apo në sjelta gjithashtu dhe në konvertimin në hekzadecimal. Shihemi në materialet e ardhshme dhe mos harroni të bëni subscribe kanalit në YouTube.